Ma po para 8 janarit nuk mendoni kështu. Amen në ç'kuptim? Nuk është se kishit respekt për të. Na si ju ishit atë pjesë okay. Që ishin kundra Berishës apo jo? Jam kundra Selin në PD-s. Jam jo kundra Berishës. Jam kundra, madje e keni gabim. Elda. Un kam jam shfaqur në publik dhe këtu nuk është çështje servilizmi, jam njeriu i fundit që mund të bëj servilizme. Nuk kërkoj asnjë post nga Partia Demokratike M. E kam thënë që nuk kërkoj më asnjë post. Madje kam dalë në publik dhe kam thënë që nëse Partia Demokratike nga Sali Berisha do të konsiderohet një fëmijë e tij, pra një krijesë e tij, un mendoj që krijesa duhet lënë e lirë për t'u zmadhuar dhe jo gjithmonë duke treguar që e ke në pronësi. Ky është qëndrimi im. Por jo se kjo ka munguar ndonjëherë respekt sigurisht ti, në kuptimin e peshës ti. A që mund të bënte zgjidhje më të mira se sa kaq. Po un mendoj që mund të bënte zgjidhje më të mira se sa kaq. Nga ana tjetër ju them edhe një gjë tjetër. Ai mund të bënte zgjidhje më të mira. Un jam një nga X faktorët që mund ta thot këtë si këshill, por nuk besoj dhe kam thënë plot herë që mund të këshilloj Sali Berishën. Sepse pesha me të cilën i drejtohet ai demokratëve, me sa duket është më e madhja se sa e të tjerëve. Na vjen mirë, s'na vjen mirë për këtë çështje, është një çështje tjetër. Që duhet njohur vullneti demokratëve, duhet njohur. Që duhet ta dimë ta zgjidhim se si ta zgjerojmë Partinë Demokratike përveç së thjesht demokratëve, kjo do të mbetet një çështje që këtu do jemi prapë do ta diskutojmë prapë. Zonja Duma, nëse zoti Berisha thret një mbledhje me deputetët, ju do shkoni duke parë se keni munguar në mbledhje që ka thirrur zoti Alibeaj. Të çojmë edhe për këtë çështje. Un këtu kemi qenë përpara se sa të jepte dorëheqjen. Lulzim Basha dhe ju kam thënë që ringritja e Partisë Demokratike do të vijojë dhe me Sali Berishën. Unë nuk mendoj që sot zgjedhja më e mirë dhe zgjedhja më e mirë është një PD e cila e shikon problemin tek pakica më e madhe. Shikoni, janë pjesë të dyja falët. Do me thënë, pa tjetër që Berisha është pjesa më e madhe, por mbetet ende një pjesë. Dhe kjo është një çështje të cilën ne duhet të zgjidhim. Faleminderit juve.